Meta kthen ligjin për teatrin me argumentin se shkel kushtetutën, por para firmosjes presidenti u kërcënua nga Basha se nëse do ta kalonte do të bënte gru shteti. Antari i gjykatës së lartë rrezikon shkarkimin Vetingu zbulon kontakte me botën e krimit, probleme dhe për gjyqtarin Artan Broci nuk justifikon pasurinë. Ambasadoria franceze në Tiranë kërkon rivënie në punë të gjykatës kushtetuese, diplomati apel për të zgjidhur edhe ngërçjen e magjistraturës. Filmohet me tritol gjatë natës shtëpia e një personi të dënuar për vrasje nga shpërtimi në periferi të Tiranës, vetëm dëm me materiale, krimi dyshohet për hakmarrje. Shënohet viktima e parë shqiptare nga zjarret në Greqi, Viktor Ceko nga Vlora nuk i mbjetoi plagëve në spital, ndërkohë hetimet zbulojnë se flakët u vënë me qëllim. Mirdita, zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 këtu në ekranin e Vizion Plus. Ligji për teatrin e ri kombëtar kthehet në kuvend nga presidenti Meta, kreu i shtetit refuzoi dekretimin me argumentin se ai shkel kushtetutën. Ligjet e trashëgimisë e po ashtu bien ndesh me vlerat dhe parimet e Bashkimit Evropian. Meta thekson se Shqipëria është pa një gjykatë kushtetuese funksionale, ndaj çdo ankesë për këtë çështje nuk do të merrte dot zgjidhje. Presidenti Meta ka kthyer për rishqyrtim në kuvend ligjin për teatrin kombëtar. Dekreti i kreut të shtetit erdhi 3 ditë përpara skadimit të afatit. Në argumentin shoqërues të vendimit, presidenti Meta liston se ky ligj shkel parimet e barazisë përpara ligjit dhe lirisë së veprimtarisë ekonomike të shtetasve. Nuk është në harmoni me parimet themelore kushtetuese të identitetit kombëtar dhe trashëgimisë kulturore, bie ndesh me parimet e Konventës Evropiane të trashëgimisë kulturore jo materiale dhe vjen në kundërshtim me standardet dhe vleret e Bashkimit Evropian dhe parashikimet e marrëveshjes së stabilizim asocimit. Mëtej, kreu i shtetit shprehet se miratimi i këtij ligji nuk është bazuar në një verifikim dhe vlerësim të thelluar të statusit të pasurive të paluajtshme që përfshihen në këtë projekt, si dhe dispozitat e këtij ligji krijojnë pasiguri juridike në ushtrimin e të drejtave pronësore, qoftë për pasurinë publike, por dhe mbi të drejtat private të pronësisë. Së fundmi, në kushtet aktuale, kur gjykata kushtetuese e Republikës së Shqipërisë nuk është funksionale për të verifikuar këto konstatime, apo për të zgjidhur çdo mosmarrëveshje kushtetuese që mund të prodhojë hyrjen në fuqi e kësaj norme të veçantë ligjore, ftoi Kuvendin e Shqipërisë të rishqyrtojë në tërësi këtë ligj. Mbyllet qëndrimi i presidentit Ilir Meta. Dhe vetëm pak orë përpara se Meta të kthente ligjin në parlament, lideri i opozitës Basha paralajmëroi publikisht se çdo miratim nga presidenti do të ishte pjesëmarrje në gru shteti. Basha foli edhe për refuzimin e votës për shkollën e magjistraturës, që sipas tij synon të kapet nga Edi Rama. Lideri i opozitës Luzim Basha i është drejtuar sërish presidentit të Republikës Ilir Meta në lidhje me ligjin për teatrin e ri kombëtar. Basha e ka bërë të qartë se vetmja rrugë është rrëzimi i këtij ligji, që për opozitën bie ndesh me kushtetutën. Dekretimi i këtij ligji në heshtje apo në mënyrë aktive nuk është gjë tjetër veç se pjesëmarrje në grush shteti. E kam fjalën për çdo instancë që bëhet pjesë e kthimit të parlamentit në një Reichstag të stilit hitlerian. Ndërkaq Basha, duke i referuar peticionit të artistëve drejtuar kreut të shtetit, ka theksuar se qëllimi i kryeministrit Rama nuk është ndërtimi i një teatri të ri, por ndërtimi i kullave, pasi projekti i teatrit kombëtar mund të realizohej në zonën e bulevardit të ri ose tek piramida. Mund t'ju them që kur lexova tash të quturin peticion, ndjeva neveri për mënyrën se si Edi Rama ja ka dalë të mashtrojë artistët dhe të abuzojë, manipulojë me dëshirën e tyre për të pasur kushte komode. Në lidhje me reformën në drejtësi, Basha ka sqaruar pse nuk voton ndryshimet për shkollën e magjistraturës, pavarësisht thirrjeve të Bashkimit Evropian. Pas intervista klandestine me ndonjë stacion televiziv, cilët unë nuk i marr për thirrje nga Bashkimi Evropian, por kjo është pak rëndësika. Edhe një herë duhet ta kemi të qartë. Çfarë po kërkojnë? Po kërkojnë të kthehen tek institucionet e vjetra të drejtësisë. Pastaj, nëse ata ju thonë ju në biseda informale që jemi gati që ta heqim këtë pjesë, po duam vetëm të japim drejt fondacionit Qemal Stafa të zgjedh kandidatët për magjistraturën, natyrisht që përgjigjja për këtë është jo. A e kuptoni çfarë ka ndodhur? Edhe një herë kthehemi tek habia e madhe e mikut ton, Johannes Han. Pasi e kapën magjistraturën, e kanë rrethuar me një gardh që mos futet njëri brenda. Cili është gardhi? Ligji ndryshohet vetëm me 3 pestat. Pse? Sepse e kanë kapur.
Antari i gjykatës së lartë Shkëlzen Selimi rrezikon shkarkimin nga detyra pasi rezulton të ketë pasur kontakte me personazhe të botës së krimit. Komisioni i kualifikimit ka konstatuar probleme edhe për antarin tjetër të së njëjtës gjykatë. Artan Broci nuk arrin të justifikojë disa nga pronat e tij. Komisioni i pavarur i kualifikimit e cilësoi si të papërshtatshëm për të vijuar punën gjyqtarin e gjykatës së lartë Shkëlzen Selimi. Në këtë moment, kamerat të dalin jashtë dhe të fiken mikrofonat. Diçka të tillë trupa gjyqësore argumentoi me faktin se Selimi në kohën që ka qenë gjyqtar në Vlorë ka pasur kontakte me persona të dyshuar si të përfshirë në krimin e organizuar, madje në një rast prej tyre me një të dënuar për trafik ndërkombëtar kokaine. Por gjyqtari kërkoi nisjen e hetimit disiplinor për Komisionin e pavarur të kualifikimit, me argumentimin se kanë publikuar të dhëna sekrete për të cilat as ai nuk është në dieni. Pas hedhjes poshtë një kërkese të tillë, gjyqtari në detyrë Shkëlzen Selimi braktisi seancën, duke thënë se komisioni nuk po respekton ligjin për kontrollin, i cili mbështetet në 3 shtylla, atë të pasurisë, aftësitë profesionale, por vetëm te kontrolli i figurës. E nëse Selimi kishte probleme me figurën, kolegu i tij tek gjykata e lartë Artan Broci, me dokumentacionin e pasurive kryesisht atyre të paluajtshme. Sipas komisionit të pavarur të kualifikimit, ndonse nuk ka bërë fshehje të pasurisë dhe nuk ka kontakte me persona të dyshuar, Artan Broci ka mungesë dokumentacioni për disa nga pronat. Rezulton se ai ka përfituar apartament në një objekt pa leje në Tiranë që u privatizua më pas, por që shtesa nuk shoqëroi me dokumente. Një tjetër problem është dhe një shqyrtim gjyqësor që Broci i ka bërë firmës së ndërtimit që kishte bler apartament. Sipas trupës, gjyqtari nuk duhej të hidhte poshtë denoncimin e disa personave për dëmshpërblim, duke shkuar në favor të firmës së ndërtimit, pasi në këtë rast jemi në kushtet e konfliktit të interesit. Ambasadoria franceze në Tiranë kërkoi rivënien sa më parë në funksion të gjykatës kushtetuese. Ajo tha se plotësimi i reformës në drejtësi është kusht për çeljen e negociatave vitin tjetër. Diplomatia e lartë apeloi gjithashtu edhe për zgjidhjen e ngërçit në shkollën e magjistraturës. Situata e krijuar në kupolën e drejtësisë që aktualisht është e bllokuar si pasojë e shkarkimeve nga vettingu ka sjellë reagimin e ndërkombëtarëve. Nga Korça ku takoi drejtuesit vendor, ambasadoria franceze Christine Vassac kërkoi që gjykata kushtetuese të vihet në funksionim sa më parë. Reforma në drejtësi po ndjek ecurinë e saj. Ka shumë etapa të cilat duhen plotësuar, përfshirë dhe nivelet më të larta të sistemit gjyqësor. Gjykata kushtetuese duhet të vihet në funksion sa më shpejt jetë e mundur. E gjithë klasa politike e di këtë. Këshilli i Europës ka bërë një rekomandim në 26 qershor dhe perspektiva e negociatave duhet të bëhet realitet deri në qershorin e vitit të ardhshëm. Kjo supozon që reforma duhet të vazhdojnë dhe reforma në drejtësi duhet të përfundojë. Jo vetëm gjykata kushtetuese dhe ajo e lartë, por edhe shkolla e magjistraturës është prej kohësh në një ngërç. Ndaj diplomatia franceze insistoi që edhe ky problem duhet të marrë zgjidhje. Duhet të funksionojë dhe shkolla e magjistraturës, të cilën ne e kemi mbështetur prej fillimit. Ne besojmë në një magjistraturë të formuar mirë, kurajoze që vepron sipas ligjit. Kjo supozon të luftojë korrupsionin dhe krimin organizuar. Rruga është e qartë dhe duhet punuar për realizimin e reformave. Vassac u shpreh se rekomandimi për Shqipërinë ishte edhe si pasojë e kontributit të Francës, Holandës dhe vendeve të tjera. Negociatat për Shqipërinë dhe Maqedoninë do të hapen vitin e ardhshëm. Kjo është bindja e komisionerit të zgjerimit Johannes Hahn, i cili kërkon që reformimi i Unionit të bëhet paralelisht me bisedimet të antarësimit për vendet e Ballkanit Perëndimor. Për komisionerin e zgjerimit Johannes Hahn nuk ka dyshime se negociatat për Shqipërinë dhe Maqedoninë do të hapen në mesin e vitit të ardhshëm. Në një intervistë për Politico, ai u shpreh se Tirana dhe Shkupi kanë nisur tashmë procesin e përgatitjes për qershorin e 2019-s. Kjo është një punë gjithëpërfshirëse dhe shpresoj se mund ta përfundojmë atë në një vit deri në 14 muaj. Qëllimi është të marrësh dritë të gjelbër nga të gjitha vendet në mesin e vitit. Komisioneri deklaroi se pajtohet me presidentin francez Macron që Bashkimi Evropian duhet të reformojë veten, por tha se kjo mund të ndodhë në të njëjtën kohë kur vendet e Ballkanit Perëndimor zhvillojnë bisedimet e antarësimit. Këndvështrimi im është ndoshta pak më ndryshe nga presidenti Macron. Ndoshta ne mund ta bindim atë që të dyja duhet të bëhen paralelisht. Sipas Johannes Hahn, antarësimi i Shqipërisë e Maqedonisë është një mision historik. Gjithçka filloi në 89-ën me rënien e perdes së hekurt. Unë do të thoja se kjo bëhet vetëm pasi të 6 vendet të jenë antare të bashkimit.
Komisioneri i zgjerimit u ndalë edhe te Kosova duke theksuar domosdoshmërinë e vijimit të dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit me qëllim që vendi të avancojë në rrugëtimin e integrimit evropian. Universiteti Tiranës shpambi 6.200 kuota për studentët, aplikimet nisin në 30 korrik. Rektori bën apel për konsultime përpara se të rinj të bëjnë zgjedhjen. Kosova në zi për Adem Demaçi zhvillojnë homazhe për veprimtarin e shquar simboli rezistencës kundër serbëve. Flamuri kombëtar ulet në gjysmë shtisë. Korrupsion, rishfet, abuzim, shkelje e ligjit, vjedhje, padrejtësi, dhunë. Të gjitha mund t'i denoncosh në adresën veting@vizionplus.tv, si dhe numrin e telefonit 00355 69 70 79 999. Vizion Plus do të shqyrtoj çdo rast, jo thjesht për ta publikuar atë, por edhe për tretuar më shumë për shkeljet e raportuara. Dërgoni denoncimin tuaj me tekst, foto e video. Çdo dëshmi do të ketë përgjigje. Vizion Plus garanton privatësinë dhe anonimatin kur ai kërkohet. Vetingu nis nga ti. Shtëpia e një personi të burgosur për vrasje u sulmua gjatë natës me tritol. Fatmirësisht nga shpërtimi në periferi të Tiranës nuk pati viktima, por vetëm dëme materiale. Kamerat e sigurisë kanë fiksuar personin që vendosi eksplozivin në banesë, por identifikimi i tij duket i vështirë për shkak të errësirës. Një shpërthim tritoli rënditi orët e para të mëngjesit bathore, ndërsa lënda eksplozive u vendos në garazhin e banesës së Gazmir Dacit, i burgosur për vrasjen e një personi 3 vite më parë. Nga shpërthimi fatmirësisht nuk pati persona të lënduar, por vetëm dëme materiale. Në videon e siguruar nga Vizion Plus duket autori i cili pasi vendos tritolin largohet me shpejtësi në drejtim të bathores. Sipas policisë, ai ka qenë i maskuar dhe mjaft i kujdesshëm për të mos lënë gjurmë. Por kjo nuk është hera e parë që banesa e familjes Daci është bërë shënjes të sulmeve. Fillimisht në oborrin e saj u hodh një granat një vit më parë, ndërsa në 1 janar të vitit 2017 u vendos tritol në dyqanin në pronësi të familjes. Shkak i shpërthimit, por dhe i atyre më parë dyshohet se janë konfliktet e vjetra dhe hasmëria, pasi Gazmir Daci është dënuar për vrasjen e një personi në vitin 2015. Që prej asaj kohe, 31 vjeçari ndodhet në burg i dënuar me 35 vite heqje lirie. Ngjarja për të cilën u akuzua ndodhi pas ditën e datës 4 nëntor të vitit 2015, kur ai qelloi me armë zjarri në drejtim të 2 vëllezërve, Valmir dhe Robert Kolaveri. Njëri nga vëllezërit, Valmiri, 28 vjeç, mbeti i vdekur në vend, ndërsa vëllai i tij u plagos rënd dhe tashmë është i paralizuar. Nga hetimet rezultoi se Daci kishte qelluar ndaj 2 vëllezërve, pasi disa muaj para ngjarjes ata i kishin rrahur në Francë. Pas krimit ai u largua nga vendngjarja duke u ndihmuar dhe nga jati dhe qëndroi në Arati për gati 1 muaj. Ai u fshe në një hotel ku arrestua dhe nga forcat Renea. Shkatrohet një grup i organizuar i trafikut të klandestinëve. Policia kishte rënë prej kohësh në gjurmët e bandës që dërgonte shqiptarët në vendet e BE-s e në Shtetet e Bashkuara kundrejt shumave të mëdha. 8 persona përfundua në pranga, ndërsa u zbulua dhe një laborator ku bëhej falsifikimi i dokumenteve. Ky është laboratori në Shkodër që shërbente për falsifikimin e dokumenteve të identitetit për të gjithë ata që kërkonin të ikin ilegalisht drejt SBA-s dhe Anglisë. Policia e Shkodrës goditi grupin kriminal që merrej me trafik klandestinësh. Përpasoj 8 persona u arrestuan, ndërsa 2 të tjerë u shpallën në kërkim. Arrestimi i tyre erdhi pas denoncimeve se ky grup kryente veprimtari kriminale në drejtim të dhënies ndihmë për kalim të paligjshëm të kufirit drejt vendeve të Bashkimit Evropian dhe SBA-s. Sipas policisë, emigrantët paguanin shuma që varionin nga 8.000 deri në 12.000 euro. Ku këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrit mundsonin gjetjen e persona dhe më pas pajisjen e tyre me dokumentat falsifikuara, karta identiteti italiane e greke, leje drejtimi, viza, karta studenti e tjerë. Dhe nga përdorimi i tyre mundsoi kalimi për në Angli e SBA. Itinerari që ndisnin këta persona ishte Shqipëri, Itali, Maltë, Angli, si dhe nëpërmjet një rrugë tjetër, Shqipëri, Kosovë, Kroaci, Itali, Maltë, Angli, SBA. Këta shtetas u afronin personat të interesuar kundrejt pagesës, shoqërimin e tyre deri në destinacionin final, si dhe realizonin martesa fiktive
me shtetas bullgar. Ndër të arrestuarit janë Gazmend Garupi, 44 vjeç organizator, Sotiraq Antoni, 52 në rolin e bashkëpunëtorit kryesor. Ky i fundit siguron të gjithë dokumentet e falsifikuar në vendet e BE-s dhe në Shqipëri. Ndërkohë të arrestuarit e tjerë ishin në rolin e ndihmësve dhe rekrutuesve, ndërsa bënin dhe transportimin e shqiptarëve. Gjithashtu në pranga ra dhe pronari i banesës ku ishte ngritur laboratori Nikola Mano, 59 vjeç. Gjatë kontrollit në banesë, policia sekuestroi materiale të ndryshme që shërbenin për të falsifikuar dokumentat. Pronari një shtëpie në Shkodër mbeti plagosur pasi 3 persona tentuan ta grabisnin me dhunë banesën e tij. Ngjarja ndodhi në orët e para të mëngjesit ndërsa i plagosur mbeti Agron Veseli. Ai u dërgua me urgjencë në Spitalin Rajonal të Shkodrës ku ndodhet nën kujdesin e mjekëve. Policia bëri të mundur arrestimin e personave të dyshuar për krimin. Ata janë Pollum Kolbuçaj, 45 vjeç, dhe Abdullah Hardhiçaj, 53 vjeç, të dy banues në Shkodër. Ndërkohë bashkëpunëtori i tretë u shpall në kërkim. Në momentin e arrestimit autorëve ju gjetën maska, dorezas dhe një lev hekuri, të cilat u sekuestruan si prova materiale. Universiteti i Tiranës ka vënë në dispozicion mbi 6200 kuota për studentët e rinj. Aplikimet nisin të hënë në 30 Korrik, ndërkohë që rektori Minur Koni u kujton të rinjve që të konsultohen për programet përpara se të bëjnë zgjedhjet e tyre. E hëna e 30 Korrikut shënon fillimin e aplikimeve në Universitetin e Tiranës për të gjithë studentët që kanë mbyllur me sukses maturën shtetërore. Procesi do të mbyllet më 4 gusht. Rektori i këtij universiteti bëri të ditur kuotat e pranimit që janë në dispozicion për këtë vit akademik. Universiteti i Tiranës në muajin prill ka miratuar kuotat për vitin 2018-2019, ku në nivel universiteti pranimi për këtë vit janë 6211 kuota. Këto kuota ndahen në 5545 kuota për shtetasit shqiptar, të cilë aplikimi fillon ditën e hënë me datë 30, dhe janë të ndarë pastaj për kategoritë e veçanta, ku kemi 179 kuota, për shtetasit të huaj 41 kuota, për shqiptarët nga trojet Kosova, Malizi, Presheva, Maqedonia 179 kuota, kemi 107 kuota për transferime, dhe 97 kuota për program të dytë. Koni u bëri thirrje studentëve që të konsultohen me kriteret e programeve që Universiteti i Tiranës ka, përpara se të bëjnë zgjedhjen e tyre. Maturantët përpara se të bëjnë përzgjedhjen e tyre, duhet të konsultohen radhë të parë me kriteret e programit të studimit që ofrojnë institucionet publike të arsimit të lartë, dhe në mënyrë të veçantë i bëj thirrje që paraprakisht të konsultohen me programet e studimit që ofron Universiteti i Tiranës dhe kriteret që ka përcaktuar strukturë përkatëse në përzgjedhjen e tyre. Kriteret e pranimit për vitin 2018-2019 janë pothuajse të njëjta me vitin parë. Procesi i regjistrimit të studentëve do të fillojë në fund të muajit gusht, pasi të shpallen edhe fituesit për çdo program studimi. Shënohet viktima e parë shqiptare nga zjarret në Greqi. Viktor Ceko nga Vlora nuk i mbijetoi plagëve të rënda duke humbur jetën, ndërkohë autoritetet në Athinë pothuan se flakët janë vënë me qëllim dhe për këtë disponohen prova fizike dhe pamje satelitore. Në Greqi është shënuar viktima e parë shqiptare nga zjarret. Ai është Viktor Ceko nga Narta e Vlorës, i cili nuk i mbijetoi dot plagëve të marra. Ceko, 59 vjeç, ishte i shtruar në spital pasi kishte djegje në 80% të trupit. Lajmin e konfirmoi ambasada shqiptare në Athinë, ndërkohë që të gjithë shqiptarët e tjerë të plagosur nuk kanë rrezik për jetën. Ndërkohë, më herët drejtues të lartë të qeverisë greke kanë deklaruar në një konferencë të jashtëzakonshme për mediat se zjarret në Greqi kanë qenë të qëllimshme. Deklaratat i bëri zëvendës ministri i mbrojtjes së qytetarëve Nikos Toskas. Ai theksoi se ka të dhëna serioze të veprimtarisë kriminale në lidhje me zjarret që përfshin disa zona në Athinë. Drejtuesit e zjarrfiksëve bën të ditur se konkluzionet kanë dalë nga hetimet që kanë nisur për zbardhjen e shkaqeve të tragjedisë. Bazuar në hetimet e deritanishme, rezulton se zjarri filloi në Kineta. Në zonën e Kinetës, në 23 Korrik 2018, në orën 12:03 u shfaqen vatrat e para të zjarrit, ndërsa në orën 12:35 minuta të dhënat satelitore tregojnë 13 zjarre të tjerë. Zjarri që tashmë kishte nisur favorizoi edhe nga era. Sa i përket hetimeve që po bëhen nga grupi hetimor i Departamentit të Zjarrfiksëve në bashkëpunim me policinë greke, kemi të dhëna serioze dhe gjurmë të rëndësishme për veprimtari kriminale që kanë të bëjnë me zjarrvënie. Nuk ka vetëm indikacion
aksione, por prova serioze të veprimit penal për fillimin e zjarreve. Hetimi është duke u zhvilluar nga seksioni i hetimeve të brigadës së zjarrit. Unë përpiqem të gjej gabime të mëdha në përgjegjësinë e drejtuesve, por nuk kam gjetur. I pyetur nëse nuk ka asnjë pranim përgjegjësie, Toskas u shpreh se ai ka dorëzuar dorëheqjet tek kryeministri, por Tsipras nuk ka pranuar, ndërsa ka theksuar gjithashtu se zjarfiksit policia dhe marina greke kanë bërë ç'është e mundur për të shpëtuar sa më shumë jetë njerëzish. Nga ana tjetër, zëdhënësi i qeverisë Dimitris Tsakanopoulos theksoi se qeveria është e vendosur të hetojë deri në gjetjen e shkaktarëve të vënies së zjarrit. Εντάξει, δεν μπορώ να σας Prej momentit të parë, kryeministri na kishte udhëzuar që të hetoni me shpejtësi dhe metodikisht të gjitha elementet. Ai na ka urdhëruar që të hetojnë plotësisht shkaqet e zjarreve vdekjeprurse, që kanë shkaktuar vdekjen e 10 njerëzve në periferi të Athinës. Kryeministri urdhëroi që dosja e çështjes të dërgohet autoriteteve gjyqësore, si dhe të mbanin këtë konferencë shtypi në mënyrë që t'i paraqisnin popullit grek të gjitha dëshmitë që ka qeveria në dispozicion. Identifikimi i viktimave në morg ka përfunduar, megjithse ishte shumë i vështirë. Ndërkohë, numri i viktimave është 86 dhe vijon aksioni për të zhdukurit, por shpresat janë të vakta. Zhvlerësimi i euros ka qenë një ndër faktorët kryesorë që ka detyruar rishikimin e buxhetit duke ulur shpenzimet dhe të ardhurat. Akti normativ i qeverisë parashikon dhe krijimin e fondit për pensionistët. Qeveria ka rishikuar buxhetin e shtetit për vitin 2018 nëpërmjet një akti normativ, sipas të cilit të ardhurat dhe shpenzimet ulen me 4 miliard lek. Shkak për këtë ndryshim duket se ka qenë efekti i kursit të këmbimit e konkretisht zhvlerësimi i monedhës europiane. Sipas buxhetit fillestar, të ardhurat arrinin në 357 miliard, ndërsa shpenzimet në 389 miliard lek. Të dy këto tregues janë ulur me 4 miliard lek, duke mbajtur të pandryshuar deficitin buxhetor. Pjesa e aktit normativ është krijimi një fondi bonus për pensionistët në masën 3 miliard lek. Këto para janë parashikuar për shpërblimet e fundvitit për 650 pensionistë dhe familje në nevojë. Ky fond ka ardhur nga rritja e arkëtimeve të kontributeve. Masa e shpërblimit mbetet për të vendosur gjatë diskutimeve në kuvend të aktit normativ. Sipas Ministrisë së Financave, ky ndryshim buxheti ka si synim edhe rishpërndarjen e investimeve publike, me qëllim rritjen e eficiencës së tyre. Qëllimi është një ndarje e fondeve te projektet më të avancuara dhe më të domosdoshme. Kryebashkia Kuvelia i dhuroi Çelsin e Tiranës këngëtares shqiptare Eleni Fuerera. Ai e falenderoi artisten që me performancën e saj në skenat europiane ka qenë një model frymëzues për të rinjt shqiptarë. Presidenti tha që shpalli 3 ditë zije në Kosovë në nderim të Adem Demaçit, i cili u nda nga jeta në moshën 82 vjeçare. Omazhe dhe ceremonitë e tjera për veprimtarin e shuar shqiptar do të zhvillohen gjatë gjithë ditës, ndërkohë që flamuri është ulur në gjysmështisë. Kosova është në zi në nderim të figurës së veprimtarit të shquar Adem Demaçi, i cili ndërroi jetë e enjte në moshën 82 vjeçare. Presidenti Hashim Thaçi ka shpallur 3 ditë zije në Kosovë. Flamuri do të ulet në gjysmështisë në të gjitha institucionet shtetërore, brenda dhe jashtë vendit. Këtë të premte do zhvillohen omazhet në Kuvendin e Kosovës, ndërsa varimi do të bëhet ditën e shtunë me nderimet më të larta shtetërore në varrezën e dëshmorëve në Prishtinë. Vdekja Adem Demaçit ka patur rihëndë në media ndërkombëtare, si New York Times, Telegraph, Associated Press e Reuters, të cilat e kanë cilësuar Adem Demaçin si Mandela i Kosovës. Për shkak të veprimtarisë së tij politike, Demaçi kaloi 28 vite në burgjet e ish Jugosllavisë dhe pas lirimit në vitin 1990, ai drejtoi Këshillin për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit. Adem Demaçi po ashtu është nderuar dhe nga Parlamenti Evropian, ndërkohë që ka qenë i angazhuar dhe me ushtrinë çlirimtare të Kosovës gjatë luftës. Mbrëmja e dytë e festivalit të muzikës klasike në Korçë u dedikua kulturës franceze. Publiku dëgjoi interpretimin e pianistes Manjola Trebicka, e cila performoi në skenë kur për shumë vite luajti rolet baba i saj, aktori Roland Trebicka. Një tjetër artiste shqiptare është ngjitur mbrëmjen e së njëjtës në skenën e teatrit Andon Zako Çajupi të Korçës, duke dhuruar emocione me interpretimin e saj. Pianistja Manjola Trebicka, vajza e aktorit të njohur Roland Trebicka, performoi në natën e dytë të festivalit të muzikës klasike që ju kushtua kulturës franceze.
Pasi luajti pjesë të ndryshme, artistja ka ndarë emocionet që ndjeu në skenën e teatrit të Korçës, aty ku për shumë vite ka interpretuar babai i saj Roland Trebicka. Te kjo skenë janë gjitha ta breza. Nuk është vetëm Rolandi, janë të gjithë aktorët, gjithë artistët. Ky koncert ishte për gjithë ata që nuk janë këtu dhe për ata që vazhdojnë të bëjnë artin. Era e parfumit të kujton gjithë historitë. Kur ndjen një parfum, nuk mendon çfarë lulesh ka këtu brenda ose çfarë buqete, por thua, le souvenir të gjitha atyra gjërave që kemi bërë, që kemi thënë, të viteve të kaluara, gjithë fëmijëria është aty. Mbrëmja e shkëlqyer me një sensibilitet të madh, me një emocion i cili vjen nga brendësia e shpirtit, nga muzika franceze e cila nuk ka limit në thjeshtësinë, në delikatesën, në potencialin e mrekullueshëm të ndjenjave. Ndërkohë mbrëmja e titulluar Parfum francez solli në skenë dhe interpretimin e sopranos Katja Benz, shoqëruar në cello nga Juliana Laska dhe në piano nga Manjola Trebicka. Sopranoja Erida Dragoti ka lënë skenat italiane ku interpretoi prej vitesh për të kënduar në Tiranë. Ajo do të jetë pjesë e një koncerti bamirësie së bashku me artistë të tjerë. Edhe pse nuk I thot asnjëherë jo një projekt artistik që e lidh me Shqipërinë, Erida Dragoti ka zgjedhur që karrierën e saj ta zhvillojë në Itali. Tregu I punës, serioziteti në projekte dhe përfitimet janë më të mëdha në teatrot e vogla italiane se në teatrin e madh të operës në Tiranë. Atje ka lindur, le të themi, opera edhe ka një kulturë muzikale ose operistike shumë të lartë. Vogalisht ke një rritje shumë të madhe, rolet janë shumë të bukura, ti do nxjerrësh anën shpirtërore, do nxjerrësh personazhin, edhe publiku është përshpakjegër. Nuk është që të kalon çdo gjë, le të themi, janë të specializuar, siç po thosha, dhe kjo sjell edhe një rritje shumë të madhe profesionale. Në Tiranë vjen sot në një koncert të vogël me qëllime bamirësie. Ajo do të performoj bashkë me artistët Emilia Diakopulo, Martina Grecia, Kostanca Likeng e Silvia Li. Konkretisht sjellim arje operash, jemi një grup këngëtarësh dhe artistësh nga vende të ndryshme të botës, 5 vende të ndryshme, të shoqëruar nga një pianist nga Italia, maestër I Teatrit Operës të Romës, që bashkëpunojmë edhe zakonisht, le të themi. Megjithatë, sopranoja do të rikthehet në Romë, sepse pas Traviatës, një tjetër debutim në opera e pret aty. Kam për 1-2 vjeçar role të caktuara, që do vazhdoj për sezonin e ri 2018-2019 në Teatrin e Romës. Tani për shembull do bëjmë Rigoletton, ku unë këndoj në rolin e Giovanës dhe me drejtorin Daniele Gati, që është një nga drejtorët më në zë, le të themi. Erida Dragoti rikthehet pas 2 vjetësh në Tiranë e pas koncertit me Invamulën, mbrëmjen e kësaj të premteje do të performojë në ambientet e Katedrales Ortodokse. Media kthen liqin për teatrin me argumentin se shkel kushtetutën, por para firmosjes presidenti u kërcënua nga Basha se nëse do ta kalonte do të bënte grush shteti. Andari I gjykatës së lartë rrezikon shkarkimin, vettingu zbulon kontakte me botën e krimit, probleme dhe për gjyqtarin Artan Broci nuk justifikon pasurinë. Ambasadoria franceze në Tiranë kërkon rivënie në punë të gjykatës kushtetuese, diplomati apel për të zgjidhur rreth ngërçin e magjistraturës. Filmohet me tritol gjatë natës shtëpia e një personi të dënuar për vrasje nga shpërthimi në periferi të Tiranës, vetëm dëme materiale, krimi dyshohet për hakmarrje. Shënohet viktima e parë shqiptare nga zjarret në Greqi, Viktor Ceko nga Vlora nuk I mbjetoi flakëve në spital, ndërkohë hetimet zbulojnë se flakët u vunë me qëllim. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.